Albin, po është një zot, në qoftë se din çka është zoti, mos na dëshpro burrë, se jena lodhë prej dëshprimeve, jena lodhë prej këtyne prej vaçicave që knojnë herë për Grenellin, herë për Edi Ramën, herë për Baton Haxhiun, herë për Lirim Mehmetin. Burrë banu i fortë e mos lsho pe, mos na dëshpro. Ne ta marrin bre ata qeverinë, ne ta bojnë kryetar, kanë dojnë pa votat popullit, ama ti mos na dëshpro. Ti mos lsho pe. Ti qëndro i fort. Populli është gjithmonë me ty në qoftë se ti nuk na dëshpron o burrë. Në qoftë se edhe ti na dëshpron, edhe na detyron me të sha, vallaj na s'kem ka me e majt tani. Duhet patjetër edhe me të sha një ditë. Po, po të lutna në emën temin e në emën shumë njerëzve që më shkrujnë, mos lsho pe me këto për pevaqicat e opozitës, as me presidentin, as me Edi Ramën, as me kërkonin. Qëndro i fortë burrë, se krejt popullin shumicën e ki me veti. Hajnat nuk janë me ty ato e dim, po ata lej, ne të lehin, mos u merr me ta. Po maje besimin që ta kena dhonë e mos na dëshpro burrë. Se jena lodhë me këta, me këta politikana, hajna, që për, për, për një diçka të vogël ta kthen shpinën, tradhton, të mashtron, edhe të poshtron besa besë. E mos lsho pe burrë. Po të lutna në tokë në qiell mos lsho pe. E kush ka mundësi çonja këtë video Albin Kurtit ne ta ngon një njeri thjesht, po që fol me zemër.